Përshëndetje të gjithëve. Receta e ditës së sotme do jetë një tavë me patate dhe kunguj. Është një recetë që përgatit 10 minuta përgatitje, 30 minuta shpjekje dhe për 40 minuta ne kemi drekën në tavolinë. Fillojmë nga puna. Ktu kam 2 feta buke, si shikoni janë tharë, tani në verë buka thahet shumë. E thërmoj në pjesë të vogla, e vendos në tas, do ta mbuloj me 700 ml qumësht të ngrohtë. E lëm të pushoj për 10 minuta, ndërkohë ne do merremi me prerjen e përbërësve të tjerë. Kemi 2 kunguj, janë kunguj të vegjël, mund t'i grim në rende, por mund t'i grim dhe në grirës perimesh. Unë kam grirës perimesh, pa u lodhur do t'i gri atje. Po fare mirë mund të grihen edhe në rende. I vendosim kapakun dhe pulsojmë 2-3 herë në grirës. Thërmohen në pjesë të vogla, nuk janë as shumë të vogla, por dhe jo të mëdha. I kemi gati, i vendosim në tas. Pote i njëjti grirës, do grim dhe 3 patate. 3 patate janë gati 700 gram me patate. I presim në pjesë të vogla dhe i vendosim në grirës. Bashk me patatet, do vendosim në grirës dhe 2 thelpin hudre. Janë pak të plota, nda i presim në 2 pjesë. Presim dhe patatet e fundit dhe pulsojmë 2-3 herë dhe për patatet. Patatet janë bërë në madhësinë e kungullit. I bashkojmë bashk. Kemi patate, kunguj dhe hudra. I bëmë një përzierje dhe perimet i kemi gati. Te tasi kemi 2 fetat e bukës, të cilat i regjëm në qumësht, i vendosim në grirës edhe bukën me qumështin. Shtojmë 4 lugëqelle me djath kashkaval të grirë në rende. Një lukë çaj me kryp. Vazhdojmë t'i grim piper të zi. Unë do t'i shtoj dhe shafran. Shafrani jo vetëm e bën të verë të bukur tavën, por dhe të për të shëndetshme, pasi ka shumë vlera ushqimore. I thyejmë një vez, mund t'i thyejmë dhe më shumë vez, por e bëjmë ngrirjen djathrat që do t'i shtojmë. I grim në grirësin e perimeve dhe gjithçka u shëndrua në krem. Në fund fare i shtojmë 50 ml vaj ulliri dhe salsa është gati. Do merremi me montimin e tavës. Shtojmë në tavë, në fund të tavës një pjesë nga kjo salsa. Vazhdojmë të shtojmë djath picash ose djath guda si quhet, shtojmë një shtresë. Një shtres tjetër ja japim me proshut dhe si për do shtojmë gjysmën e sasis së perimeve të kungullit dhe patatet. Shtojmë gjysmën Vazhdojmë të shtojmë salsën e përgatitur me qumësht dhe bukat e ngelura. Sigurisht që ka edhe erësat. Vazhdojmë të ambulojmë sërisht me djath guda. Edhe një shtres tjetër me proshut. Vendosim pjesën tjetër të perimeve. Këtu kam djath të bardhë, nuk i peshova. Për një pjesë nga djathi kam shkëputur dhe kam prerë në pjesë të vogla. Do shtojmë gjithë sasinë e salcës përgatitur më parë. Vazhdojmë të ambulojmë me djathin guda dhe pak djath kashkaval të grirë në rende, shumë pak vaj ulliri dhe direkt dhe në furrë. Do ta pikim për 30 minuta në 220 gradë. Kjo është gjendja përfundimtare e tavës së pjekur, aroma vjen e mrekullueshme.
e shkëpusi një pjesë është ende e ngrohtë, nëse do ftohet, sigurisht që do forcohet edhe më shumë. Kjo është koha për ta provuar. Është tepër e shijshme. Një recetë e thjeshtë, e shpejt, shumë verore dhe plot shije. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Ju falenderoj që më ndiqni.